Presidenti Ukrainës beson se objektivi Rusisë është gjithë Evropa dhe jo vetëm vendi i tij. Zelenski shton se demokracia në Evropë vendose duke shqiruar Ukrainën fillimisht. Për shkak se agresioni rus nuk kishte për qëllim vetëm Ukrainën dhe shkatrimin e lirisë dhe jetësonë, e gjithë Evropa është objektivi Federatës Ruse. Detyra e aleancës sonë kundër luftës është mjaft e qartë për t'i dhënë fund kësaj lufte të iniciuar nga Rusia sa më shpejt jetë e mundur. Shironi tokën tonë nga pushtuesit dhe garantoni sigurinë për Ukrainën, e përlidhoi sigurinë e demokracisë dhe lirisë së popullit të Evropës lindore. Edhe pse situata në favor të Ukrainës po avancon, sipas Zelenskit ai ngre shqetësimin se Rusia ka ende mundësi për të përballuar kostot e luftës dhe për të dërguar trupa shtesë në territorin Ukrainas. Zgjidhja sipas tij është ndalimin përfundimtar i importit të naftës ruse. Zhvillimet e përditshme pozitive për Ukrainën nuk mjaftojnë për të ndalur luftën. Rusia ende është në gjendje të sjellë forca dhe pajisje të reja ushtarake në territorin ton. Duan më shumë sanksione ndaj Moskës dhe më shumë armë për shtetin ton. Embargoja naftës duhet të jetë hapi i parë nga të gjitha shtetet demokratike të qytetëruara të botës. Atë Rusia do ta ndjejë koston dhe ky do të jetë një argument që Putin të kërkojë paqe dhe të ndalë dhunën e kotë. Ungaria është vetëm nga vendet anëtare të BE-s që nuk është dakord me një embargo të naftës ruse, ndërkohë që dhe Gjermania ka thënë se ndalimi i importit të energjisë ruse do të marrë shumë kohë dhe sherrët për të ndalur në këto momente.